Përmes këtij mesazhi, më lejoni të hyj në shtëpinë tuaj për t'ju sjellë të gjithëve dhuratën që vetë Jezu i ringjallur u dha discepujve të tij. Paqja qoftë me ju. Kjo është një përshëndetje bekimi, një fjalë e thjeshtë, por e gjallë, që dëshiron të arrijë në çdo zemër dhe të bëhet prani konkrete në jetët tona. Fjalët e të ngjallurit, paqja me ju, nuk janë thjesht një urim, por janë dhurata e Pashkës në mënyrë më të plotë. Jetojmë një kohë kur bota duket gjithnjë e përqarë nga konflikte, tensione dhe dhuna që rrezikojnë të na çojnë drejt një pikë pakthim. Edhe këtu, në qytetin tonë të Shkodrës, këto plaga nuk janë larg. Ato pashurohen në marrëdhëniet e përditshme, në vështirësinë ekonomike, në lodhjen e familjeve, në keqkuptimet që mund të lindë mes fëmijëve, në shqetësime e të rinjve dhe në vetminë e të moshuarve. Megjithatë, qytetin tonë mbart në vetvete një histori të pasur me fe, bashkëjetese dhe tradita të shëndoshta, e cila nuk mund të erësohet nga këto hije. Pikërisht brenda kësaj jete konkrete, të përbërë nga drita dhe dobësi, tingëllon fuqishëm thirrjen e Pashkës. Paqja me ju. Le të bëhemi ndërtues të paqes dhe jo spektator të dorëzuar. Burra dhe gra të aftë për të ruajtur të mirën, për të rindërtuar marrëdhënie, për të mbrojtur me guxim dinjitetin e çdo personi dhe për të bërë që forca e dashurisë dhe bashkimit të mbizotërojë mbi çdo formë përçarjeje. Ju uroj të gjithëve një Pashkë të shenjtë dhe të gëzueshme. Paqja qoftë me ju. Gëzuar Pashkët.